Ne shkojmë edhe një herë tek në Tiranë, atje ku përmbahet samiti BE Ballkani Perëndimor, ku lidhemi drejt për drejt me kolegën Rina Mujko. Rina, cilat janë të reja nga samiti? Po, Enis, ende liderët e Bashkimit Evropian janë duke arritur në Tiranë, për shkak që pavarësisht se ora shon në 11 dhe do duhet të niste tashmë seanca e parë plenare e paraparë mes 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, faktikisht të tyre dhe liderëve të Ballkanit Perëndimor për Evropë. Po ashtu komisionari për zgjerim Oliver Varhelli, kemi parë më herët që ka arritur këtu edhe përfaqësuesi i lartë evropian për politikë të jashtme dhe siguri Joseph Borrell. Kjo nuk ka ngjarë ende. Pra është ora 11 dhe ende nuk kanë arritur edhe top liderët evropian në krye me një vizitë historike presidentin e Francës Emmanuel Macron. Megjithatë, deri tashti shumica e liderëve të cilët kanë arritur pranë stadiumet Air Albania dhe para pallatit të Kongresit, faktikisht ku do të mbahen takimet kryesore, janë dalur para medjeve dhe natyrisht janë deklaruar kryesisht para medjeve të tyre vendore lidhur me zhvillimet e fundit dhe po sjellim në vëmendje këtu dy presidentë, të presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani dhe ai Selvisa Aleksandër Vučić, të cilët kanë qenë ndër mysafirët e parë të një koqiri të këtij takimi, pra Edi Rama, kryeministrit shqiptar, dhe kemi vënë re se si rallëher kohëve të fundit, Edi Rama ka pasur një raport goxha miqësor dhe janë shfaqur faktikisht të dy të buzëqeshur, sikurse kryeministri shqiptar edhe presidenti i Republikës së Kosovës, ndërkaq që raporte goxha të afërta janë parë edhe me kryeministrin të Shqipërisë dhe presidentin serb Aleksandër Vučić. Madje ky i fundit sapo ka arritur është larguar, pra ka kthyer kokën anash dhe kanë folur diçka më së bashku me Rama në mënyrë që mediat të mos mund ta marrin atë pjesë apo kush tjetër të mund ta lexoj bisedën e tyre, sado që e njëjta ka qenë përshpërim në fakt mes të dyve. Kur bëhet fjalë pra për presidentin serb, i cili është deklaruar i pari para medjeve të Serbisë dhe atyre ndërkombëtare, i njëjti është pyetur për marrëdhëniet e tij të afërta me Rusinë, që pritet të jetë pra kryetema e takimit të sotëm, për shkak që ndaj tij është kërkuar vazhdimisht të vë sanksione Rusisë, duke qenë shteti vetëm se ende nuk e ka bërë këtë nga 24 shkurti, kur edhe ka ndodhur invazioni rus në Ukrainë. Mirë po, Vučić ka thënë se të tjerët e kritikojnë për raportet e tij me Rusinë vetëm pse nuk për çfarë tjetër ta kritikojnë, dhe i njëjti ka thënë se qëndrimin e tij sa i përket kësaj teme do ta dëshmoj dhe do ta deklaroj edhe sot para gjithë vendeve të Bashkimit Evropian, duke vënë paktu se ka pasur lider sidomos nga rajoni që i kanë mveshur Vučićit raportet aq të afërta me presidentin rus, dhe kinse sipas Vučićit nga ai do të merrte shembullin dhe do të ndërhynte e do të sulmonte për ta destabilizuar edhe rajonin, e që sipas Vučićit një gjë të tillë e ka dëshmuar Serbia jo me deklarata, por me vepra, se kjo nuk mund të ngjaj. Pra, as tani dhe as dikur tjetër. Mirë po, Vučić ka sjell në pa edhe, sikur se ka thënë, ai thyer janë dhe shkeljen e territorit sipas Kushtetutës së Republikës së Serbisë në vitin 1999 dhe 2008, gjë që sërish ka thënë se do ta flasë me vendet e BE-s. Deklaratë është vënë pak minuta më vonë edhe nga presidentja Republikës Vjosa Osmani, cila ka thënë se Vučić ende të rritet në mentalitetin e viteve të 90-të të Serbisë, mentaliteti cili ka shkaktuar dy luftra. Mirë po, pavarësisht kësaj, Kosova është treguar e gatshme dhe i ka shtrirë dorën e bashkëpunimit Serbisë, edhe duke pasur parasysh faktin se kjo e fundit nuk i ka kërkuar ende falje Kosovës për krimet e kryera. Dhe në kuadrë të kësaj, presidentja ka thënë se vendi është i gatshëm që të vazhdoj dialogun me Serbinë, gjithnjë duke sjellë në pa njëjën reciproke. Më duhet ta përmend gjithsesi se kur bëhet fjalë për një marrëveshje mes të dyja vendeve, është deklaruar për dialogun edhe përfaqësuesi Joseph Borrell, i cili po ndërmjetëson tashti dhe ka bërë të ditur krejt në fund se dje gjatë ditës ka dërguar tek Kosova dhe tek Serbia dokumentin e fundit që ka dalë nga Bashkimi Evropian, apo i njohur si plani franko-gjermani, që ka thënë se ka mbështetje nga Franca dhe Gjermania, dhe draftin e fundit të këtij dokumenti, i cili ka thënë se mbetet konfidencial, u është dërguar dje palëve dhe se pret që të njëjti ta marrin parasysh
ndryshë dhe të bëjmë përpjekje për ta quar përpara dialogun sa më shpejt që të jetë mundur, mirë po nuk ka vendosur afate kohore, madje as marsin e 2023-s që është përmendur vazhdimisht javëve të fundit nga kryeministri i Kosovës. Kjo është pak a shumë ajo se çfarë kanë ngjarë deri tani, ndërkaq për çdo deklarim tjetër dhe zhvillim do t'i sjellim ato në edicionet e radhës. Mirina, falënderoj shumë për këto detaje që sollët drejt për drejt këtu për shikuesit e Klan Kosovës.